Irina Ramos, Mirna Rama. Alo. Alo, Mirna Rama. Kush na telefonon? Nehat Beluri nga Peridaj. Nehat, si e? Mirë shumë. Nehat, koncentrohu të lutna. Përshëndetje, baci Nehat, si e? Si po kalon? E, përshëndetje, përshëndetje për juve. Si e? Mirë. Me shëndet? Shumë mirë. Se që ja është gjëja më e rëndësishme që kemi, e dini këtë gjë? Po. Mirë. Më shkrua një regjia, nuk ju të gjëj do të farë më thoni në vesh. Nehat! Po. Pe di që ke thirë për mua, po. Po, 100%. Yes! Qysh me pasi në atë, për mu jo, qysh? Gjuli, ty deshta më të dhonë një vëretje. Hajde. Në Big Brother, ku ke qene, ke përdur një fjali, ndoshta dhe qaj atë ka qitë pi Big Brother, qaj edhe. Që është farë fjali e ku më përdur? Po, nështi nuk bënë, pak të ka shkru komente si raciste. Raciste? Po. Qëfa raciste jam, unë në mbashë ju më konë kundra racizmit. Veshën se i ka thak dhe i kojtë. Po, e këni përdur fjollën ma gjupi, ma gjupja. A, po, sepse na diaspora këto dalime nuk i dina me bo që ka është fjollë. Ta që e këmë su që është fjollë ashkali. Kështu që e këmë përdur fjollën edhe këmë përmirësu fjallorin. Kështu që falënderit shumë. Po, është pejorativ. Po, kur farë problemi, apet një me mirë, arbe. Nese farë të avon diçka? Jo, e tash më s'bandro votën, jam e votën. Të lutna në atë. Jo, votën e kryte. Nese banë me tonë diçka, zotri që përna telefonon, heq ma larë për anijove, dë fëmi që janë ashkali që e lojnë makinat të Lakrishtja, e pyta ta dë fëmi të vëgje, thash, a keni hongër bok, se bagolina është ofera ato, thash, a më donë me hongër pitet e gjurit, a i keni hongër akuma, tha ju. Thash, hep një kërë të one, thash, për një me mordë në kërë të ti, së më njoftën. Thash, hajt një kërë shku në me hongër me në gjazë bashkë. Kështu që sa i përket që the që jam pak raciste, nuk jam as pak se unë e vetë, jam konë një vojzë e hua jam vend huj, në filon që unë kam pat shumbullizm që jam konë me erët, me kaftë, me sytë kaftë se sa tjerët. Kështu që unë e di që do me thonë me konë ndryshe dhe i vlerësoj shdo njëri pa morë parasysh nacionalitetit, pa morë parasysh gjinis ose moshes ose nga vina ta. Kështu që për mu ajo fjollë ka rrjedh zgabimesh pa e ditë heq sa vlerë ka pesh në publikun tonë, kështu që i kërkoj folje çdo njeri që u ofendu me atë fjalë, po ku më dosh me thonë ashkali. E, dhe unë që komendu që nuk ka kush që më nalë në studio të folë për shkak debateve gjonave tjera, sot jam të thyrë rekord në atë. Falemderit shumë, Nat. Falemderit shumë. Falemderit Arben, falemderit Gjuli. Regjia, a e mund t'i matë një në fund sa sekunda kam folur kërësisht në mësia. Gjuli ka marë sekundat sot. Thirja, mirë mrama. Halo. Përshëndetje. Kush në thretë?